fără vizor nu kemi, po e njofi, e kemi pa të komëshi, do me thënë gjysë së gjyqi, kanë jetuar këtu. Tani me që më thatë mua këta, gazetarët nuk i di, që është vërë në Amerikë, qupë e mukës. Unë mukën e kam njohur njeri të mirë, ka punuar i fje mirë këtu në Ngraçan, basi në Ngraçan shkoj në Fierë. Nga Fierë i doli lotaria shkoj në Amerikë. Andaj pasaj nuk di gje më mtej unë. Vajza, sa vje që është të lërgoj? Nuk di gje. Unë flasë vetëm për mukën e për tjatin e mukët, për fëmijët e mukës unë nuk flasë do se nuk di njo. Jeni shokuar kur keni marrë vesh këtë ngjarje? Po se mos e di unë se ishe ajo e mukës. Ne të gjonë të uvra një në Amerike va u bashoti po, se nëse në eshe se qyshe tek nuk di mgje. Tani që e morët vesh? Ta shi po ajo do të vjen keqe dhe prindi shka që nuk e njef jo pra te që ketë veç. Po ta shi këto fatisi janë dodin, shë të themi mene. Këtë pëtë e gjinë, ka të disa lija i banor dhe u shatit. Një ngjarje e rëndë ka të rënditur zonën tuaj, ju e njënit? Po, po, një familje shumë e mirë, dhe kërë të gjumë dajmë në bëfasuam. Këta femën e përdojnë si pëta shtrihu, me e shesin dhe e blenë si duan, po në të përtejtë se një vajzë shumë e mirë. Jam rritur me këta këtu, me të jatën e vajzës. Njërës tanë jam. Ju e njënit edhe qiftin, mardhenit që kishë me njëri tjetërin? Jo, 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 ata në Amerikë, nuk e njëri faktikish. Po, shkaku ishë në ndarë, ata kishë një vitë e kësu, ishë dhe, kjo është njërja. Në te nuk dim, flasëm kotë. Jetoni në ahë familjet në Amerikë, dini gjerë? Po ti më thanë që është në Madagaskar, në fshati gjerë, ose si është e vërteta? Po dhe këtu, vajzë e shumë vajzë e mirë, sa losën e fëmi tanë, ku ishë dine këtu. Gjatë verë, sa për periudat caktuara, vinte këtu e frekuentonte fshatin tuaj? Vinte, në Fierë. Po si këto rënuan këtu pasez, ata kanë 15 vjetë i nga një, mirë 15 vjetë. Kjo është... Pra keni mbetur të shokuar nga kjo ngjarje? Nuk lëshon dot fjalë.